Pasi tregoi një histori të dhimbshme nga viti 1999, kohë kur Kosovarët lanë vendin e tyre për shkak të agresionit serb, presidentin e largim, Ilir Meta, në krah të homologës së tij Vjosa Osmani, Thasa Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krastiqi dhe të tjerët të cilët po mbahen në Hag, do ta mbrojnë me shumë dinjitet luftën e drejtë të Kosovës. Kosova dhe Shqipëria duhet bëjnë gjithçka në mbështetje të kësaj beteje dhe uroj dhe shpresoj që shumë shpet ata të rikthehen në Kosovë. Meta tha se Kosova dhe Shqipëria duhet të koordinohen çdo ditë me njëra tjetrën sepse nuk është thjesht çështja e një procesi kundër drejtuesve të OÇK-s, por kundër Kosovës. Kemi një detyrë që të paktën shpinën njëra tjetrës të sqaruojmë në çdo sekond. Presidenti Vjos Osmani beson se Meta edhe pas vizitës së fundit si president do të jetë një zë i fuqishëm për Kosovën dhe pas mandatit. Kam besimin e plotë se në angazhimin e mëtejm tuajin, sërish do të vazhdoni të jeni zëri Kosovës aty ku u jepet mundësia. Osmani vlerësoi miratimin e rezolutës së kuvendit të Shqipërisë, e cili i adresohet Këshillit të Evropës, BIP, pa vazhdueshmërinë e pretendimeve të përfshira në raportin e ish senatorit Dik Marti.